Ne njësim pahun burko me shtypin e ditës, shojnë fidim i shtydujt kresër gazetës Panorama. Ishtë të përndjekurit lista mbi 25.000 përfitues në radhë për dëmshpërblimin. Kësti i katërt, mbi 25.000 të të ishtë të përndjekurve politikë në periudën e regjimit komunist, janë vë në radhë për të përfituar këstin e katërt të dëmshpërblimit. Ministria e Financave publikojë emrat e tyre në faqen zyrtare, bashkë me thirjen për dorëzuar dokumentacionin e kërkuar brënda një afati tre mujorë, duke qënë se njoftimi daton më 16 shkurt, rrjedimisht dosjet pranojnë deri në të njëjtën ndatë të muajt maj. Në faqen 10, gjeni listën e plot me mbi 25.000 përfituesit. Qeveria drejtues personal që të arruaj nga aferat që farfshjet pas ligjit për gardën në opozita zbulon skenarin. Partia Demokratike ndryshimet në Ligjin për Gardën e Republikës për të emruar Ermal Onuzin. Në faqen 3, gjeni materialin e plot. Centrali fotovoltaik si e nda u baluku torto e kontratave shkeljet e saj me licensat. Pedicioni për A.A. The Fund but një grup shqiptaro-amerikan e qojmë në kongresin e shëbave në faqen 10. Në gjarja në korç, 4 persona dhunojnë me shkopinjë bejsbolit 30 vjeqarinë, në faqen 7. Kapsira opinion, 24 marsi data e mirë njohjes komtare ndaj shteteve të bashkuara dhe natos nga general Piro Ametaj në faqen 23. Edison Ypi shkrua në faqen 22, Hasie dhe Spac. Opinioni fundit vjen nga Behar Gjoka, po në faqen 22, Dashuria dhe Urejtja Lufta në Mesë. Ndërkohë sot, bashkë një gjithur me Gazetën Panorama, do të gjeni dhe suplementin Panorama Plus nga faqe 7, 13 deri në faqe 20, 7 faqe me lajme roz nga Shqipëria dhe jo vetëm. Tituj i par, i Panorama Plus, akuzat për lidhje jeshtë martese për plasje mes familjarve të ilnisës e eglës, bardhi, sherme, menagerin. Panorama Plus, jetë aere e Arbana Osmanit, larg e kranit, por pran familjes e miqve diplomat, mërë fund lidhja një vjeqare e ere i strefit e Amir Rahmanit. Personaj nga gjukata në kratë e blertës, princ Leka nuk fshihet zma. Këto ishin të idut të gazetës Panorama dhe të suplementit Panorama Plus, e gjenin në gjdo pikëshidjet gazetave në vend. Edo të vjojmë tani me tituit e një tjetër gazetet për ditëshme, Gazeta Shqiptare. Rama, plani i Kushner, Sazani, Gjevajiri Turizmit në Mezde. Kryeministri kemi kërkes nga dëndri Trump për zvërnecin azje konkrete. 400 milion euro nga bugjeti shtetit për portin e ri Rama, ne nuk i bëjmë këto investime për gjepin ton. Deri para 6 vitesh nuk afroeshin investitorët. Kriteri 100 milion euro në parqet fotovoltaike Baluku për zjodhi firmen me pronar anonim. Ekspertët në alarmin për rjetin veting në njuz 24 si u që rasën kompanit pa eksperiencë të familjarve të zyrtarve në faqet 4 dhe 5. Opozita turi i demokratve në puk bardhi para të pensioneve do hidhen të këporti i ri dursit jemi bashk për balaramës. Veprimet të dyshimta për të, të shtë në dorë butrintin, Amerikan me origin shqiptare, peticion a dhe fë largë duart nga pasurit publike në faqen 2. Lejë arrestuat 24 vjeqari me 2 mina me telekomand, policia do uashiste grupeve kriminale kundrejt pagesës 1.500 deri në 2.500 euro. Kuqovë banorët e tre fshatrave pa rrugë e pa urë gjatë dimrit izoluar me qëndrën e komunës dhe gjatë verës, kalojnë lumin me makinë. Faqen 9. Dosier nga Fatos Veliu, Tanush Muleti, qazimi i deklaroj Bahri Omarit se vdekja do t'i vinte nga emveri, në faqen 18 dhe 19. Realizimi projektit, lista emrore e familjarve që shpërblen financiarisht në Thuman dhe Vor Kashar. Në faqet 22 dhe 23 gjeni listën emrore. Apsira Opinion, Porto Romano, javlen 3 fish nga Fatos Choqolli. Edison Ypi shkrua në faqen 21, hasie dhe spaq. Dhe opinioni i Edison Ypi tishtë titulli i fundit nga Gazeta shqiptare, e gjeni në zhdo pikshidjet gazetave në vend, ne do të shkojmë të një të një tjetër gazetat për ditëshme, te telegraf, shojmë titud kryesor. Patriotizmi, përëndimi dhe strea e të pabezve, speciale nga vëngjush Saro, mba u Shqiprimën, fund po vjen dhe finalja e komedis. Klanin që drejton vendin është i lumtur dhe në qelin e shtatë, Motivet që e mbajnë atë në këmbë janë partjake dhe derivetjake. Revolucionet mbarojnë momentin kur plësojnë qëdimet personalet të drejtuezve dhe ky klan se ka problem as drejtsin, as përparimin, as demokracin. Planifikon vetëm të shtoj fitimet dhe gjatsin në pushtet. Lergimet e pa drejta bëshatisi arkën nga dëmshpërblimet. Shqipria e dy realiteteve, zyrtarët e luksit me luk floriri dhe 90% e popullit në mbjetes ja si punësimet e patronajistve varfëria, mungese e motivimit, pa drejtësit në tregun vendas, po lërgojnë rinin. Aktualitet, reforma që nuk u kryet do të kur, zjedhoria mbetet në utë kryq. Erion Brace dhe Ina Zhupa, shkarkimet masive në rëtëshë shqetsuese. Lëndfidhi Elbasanit plët me plera zyrtarët tender 60 milion për monitorim. Mjeku në familje jasit më poshtë një lodhjën pram dhe vështirësi e tjera, kura me bajame për 10 së mundje nga problemet me zemrën, sklerozën të diabeti, je që farë të regojnë puqrat rreth shëndetit. Kujtim Borici, Bektashianët festojnë Sultano Vruzin uruan për 22 marsin, kryegjushin botror dhe dhe Edmond Brahimar, krerët e shtetit, personalitetet nga vendi dhe nga mbarë bota. Në faqet 12 dhe 13. Mozaik dhe aktualitet, lam të mirë Jorgo Papingji, ja intervista e fundit në Telegraf, poezia ka ngritur në këmbë perandor, por jo politikanët tanë. Bashkim Koqi në skrapar në vendlindjen e brigatës së shtatë sulmuese. Besnik Velaj, Avduraman Qiraku, shtari liris si luftëtari shuarja dheutë. Kontabilistët depozitojnë në kushtetuese kërkesën për shfuqizimin e ligjit për tatimin atimin në bita ardurat së parimi i barazis në faqen gjasht. Apsira opinion dhe koment, paqe jo luft në Evropë. Shkruan profesor doktor Qema Lame. Mosetimi i për pëpëpove të dializës dhe laboratorit një losë opozitën nga Zef Preqin në faqen gjasht. Tiduj të tjerë speciale, histori votimesh që vazhdonë. Partia Demokratike feston 32 vjetorin e 22 marsit 1992 në opozit për zjedhjet të lira ja Komisionet Zjedhore për 92 deputetet e kuvendit popullor. Kërje bashkja ku veliaj, takime qytetarët në treguneri agro ushqimor në Fark do filloj mjëstin promovimit të prodhimit vendas. Komisioni Evropian të shqetsuar nga ndryshimet e fundit ligjore për zonat e mbrojture në Shqipri, bregdeti, viktime e pare e kantjereve. Ilmi që azimi në demokraci koncepti atë dhe është asfiksuar pasi poshitet toka a deti krenaria, historia, rinia dhe pleqeria. Faqen 10. Këto ishin në titujt kërësor të gazetës Telegraf për ditën e sotme, ne do të shkem të një të një tjetër gazetë e për ditëshme të gazetës fjale, ashojmë titujt kërësor të tyre. Bardhi lideri i rithemelimit më njanohet noka dhe boqi, Në munges të saliberishës, Berisha, si ardhur i fundit me një grup deputetës, Gazmen Bardi po afishojt gjithë e më shumë si lideri për dësëri themelimit. A i ka dalë në terren në takime me qytetarët në fushatën e parakoshme për zjedhjet e vitit 2025. Koment nga edison YP, Hasije dhe Spach, në faqen 4. Analiza pse nuk të tohet fluksi i paras, shkruan Eduard Gjokutaj. Veliaj dhe Denaj bëhen bashk për bujësin. Suplementi kultur, Vlasov Sulej, talenti i një fotografi nga Leonard Vejzi. Dosja Berisha shfrydzon mundësin e fundit të rekurs në gjykatën e lartë, në faqen 3. Kjo është edhe titulli fundit nga Gazeta Fjalla për ditën e sotme. Do të shojmë tani një tjetër gazet të përditëshme, gazetën dita dhe tituit kryesor të tyre. Sazani dhe Elita. Hotelet me pesyje, natyra me pesyje dhe transparenca. Mrekulli nëse vjen familja Trump, por politika dhe deti në ndajnë kashko prej Sazanit. Nuk duhet të në ndaj edhe paraja. Sazani nuk duhet shëndrojt një flus kelitare për të huajt e kamurit, ku shdoj që ka dëshirë të shkojë atje, duhet ketë mundësin për të vizituar dhe pushuar a i duhet jetë për të gjithë, si për ata që notoj në para, ashtu dhe për ata që kursejnë një vita apo një jetë për një fundjava tje, në faqet 2 dhe 3. Shohim të të tjerë, qadrat e edit dhe olësit në dërmi e vuno dhe përdonu e si i murgeshës Polake. Shkruan Viktor Malaj, deputeti nga familia Beu, që pas shlirimit jetoj në kasole dhe e vërteta e dy të dënuarve në komunizm fisnik të bënd pasuria materiale apo kultura dhe karakteri. Incidenti kapja nga faqet fajnë e karama po gazetarja kolegu gjenë përgjigjen që po në mundon. Në brëndësi një liber eksepcion nga Fatos Tarifa, shkruan Pascal Milo, i përkushtuar i mendimi ton letrar nga ramime mushaj, Fatmir Terziu për kolerën në kohë të dashurisë të dokles. Terrori Bi 20 të vdekur qindrat plagosur isis merë përsi për sulmi në Mosk. Ukraina mohon përfshirjen në sulmi në daj salësë koncertit në krye qytet. Titudhi fundit, disa shifra nga një kolonel sa vjet luft për balon të Shqipria nëse do sulmoj si Ukraina sot, në faqet 18 dhe 19. To ishin titudh kryesor të gazetës Dita Për ditën e sotme, ne do të shojmë të një titullit kryesor të gazetës sot. Nasip Nachon e kërsenua në zyrë dy besnik të ilirë metës, si edhe dorheqen si minister, pas i refuzojt bëj pjesë e pazarit aferës qesdia. Ja detajet nga thirje e ti në spak, në faqen 3. Ja si Amerikanët lanë baltur zimbashën pas zbatimit të urdrit për linqimin e saliberishës A për i këthet kreu i fërtores si në 2005 pas masakrave të 96-ës dhe 97-ës. Rjetimi i 21 janarit pritet qoj në burg për përjet shumë se liberishën, ja dosja dhe provat përvëluese që do të dërzojë në spak, dëshmitë reja dhe asistencë nga ndërkomtarët, avokati familjarve të viktimave i ebë detajetë. Titull tjetër i apuqi që u bënë socialistve Fatos Nano dhe Ramiz Alia për të sjedhë në pushtet Saliberishën Muarem Gjafaz për skenaret e pist të vitit 1992. Faqen 5. Gja që përndod nga një prili me pensionet, sa u rritën dhe ku do të rriqen ekspertët e një orë të uta nunaj dhe i glitole të regojnë detajet e fundit nga ndryshimi skemës aktuale dhe rritë e arritja për një pension minimal 300 euro. Faqen 8. Rusia pranon për ertë parë se është në luft, Putin shpalos planin e radhës, dy u shtritë reja do të kryojnë brënda vitit. Dizet alarmi i kush në Evropë, Macron, paralajmëron ronë ja që pritet deri në verë, në faqen 13. Olci Rama i përfshirë në aferën e Zibrakës, thjeshtra në tender dhe koncesione, Edi Rama në vështirësi pas akuzave të alatit Bardi, jasë sjarimet. Faqen 6. Nërkon faqen nën të zjedur e dhe me precedent kriminal, listës së zes të kryo bashkjakve problematik i shtojt dhe kryetari i bashkis Rogozhin. Aron Pazaresh, pse haruan socialistët dhe Gentiana Sula të hapin dosjen e spionit i dirmeta si e quen në kalendat greke e ligjin që do nëzirë të përfundimisht nga sistemi më shumë se 76 personalitete të lidur me ishë sigurimin e shtetit, vazhdojnë të punojnë në institucione e politikë apsira komend dhe analiz, inteligencë artificiale dhe ignoranca kolektive, shkruan doktoresh Malvina Tema. Ali Beqo shkruan lanë që e popeja më e lavdishme e popullit shqiptar, japse lufta partizane ishte e shenjës. Rajoni dhe bota, rezik lufte në Balkan, Serbia aktivizon 28 bazat ushtarake rreth Kosovës, vendosë ushtri në kufi, shëba dhe këfor ultimatum Beogradit jap se për sëritet sërish skenari i vitit 1999. Shuen shpresat për armë në Gaza, Kina dhe Rusia shu plak shëbave, vën veton dhe rezolutës e Washingtonit, që farfshiet pas levizje së papritur. Titu i fundit, Donald Trump në utë kryqë, gjyqin në New York, zbras logarit e ti, si do t'i siguroj ish presidenti gjysmë miljard dolar për t'i shptuar dënimit. Të ishin titu kryesor të gazetës sot, për ditë në sotme, ne do të shojmë dhe një gazetë për jafshme, gazetën nacional dhe tituit kryesor të tyre për këtë javë. Profesor doktor Paul Hegarti, Shqipja me vjetra e gjuhve indo-europiane, nga Albert Nikola Gjuhtar. Editorial, stadi ri për baljes me Serbin nga dishmëria për luft, shkruan doktor Sadri Rama Baja. Nik Gasha i shkruan shqiptarët dhe mardhënjët e reja globale geopolitike. Simbolikat dhe simbolet në elementët dekorativ të këvaret i lire të rësujes, prania e gjusmanës në plakat e vareve i lire, studim shkendësor nga flamur Buç Duke përkujtuar, profesor doktor Sim Gjon Dobreqin, nga Emil Lafe. Poezia është më qëndrestare se sa poeti shkruan Milazim Krasniqi Mbresa nga riviera, Lemani më e bukura e rivierës Zviceriane. Flet për nacional shkrimtarja dhe botuesja e njohur nga Karaibet, intervistoj Angela Kosta. Një grupë po edhësh nga Shqipria dhe Kosova mbajtën orë letrare në institucionet e riedukimit në Kosovë, shkruan Asia Mulgeci. Emi Krosi shkruan libri i gjasht me poezi i Nejiba Ushit me titull Gris Perde në Vetmis. Ndërko në brendësi, poezi nga Gjovani Pistoja përkthehu Anila Dahriu. Letrat e Fridrish Von Schiller përkthehu doktoresh Elda Gjana Borici, poezi nga Eri De Luca, Itali, përktheu Anton Papaleka. Miel vdes duke kënduar, të regim nga Konstantin Dhamo, një tjetër të regim nga John Gerald Christopher, përktheu Zymer Elshani. Tek shtëpje e babajt, poezi nga Elvira Zeneli, dhe poezi nga Hekuran Halili, u poxhulliri avlistime. Dytitujt e fundit të Gazetës Nacional për këtë javë, Lisen Bashkurti boton librin e 27, Serbia, dilematike, tektonik, geopolitike, balkanike, nga Jurgen Hadjiu. Halil Rama, mjeshtëri madhë, gëzuar të 10 vjetorin e lindjes, Bujar Kapegjiu, nderi i kombit. Këto ishin titujt kryesor të gazetës nacional. Për këtë javë, do të shojim një tjetër gazetë të përjavshme, Kushtrim Brezash. Për fushatën e zjedhjeve në OVP të lanqë, lush një atmosferë zjedhjesh. Në faqen 2, 80 vjetë skrapar vlusha feston nga Enver Sakaj. Reportaj në vendlinjen e brigadës së 7 sulmuese nga bashkim koqi në faqen 4. Qeta partizani, partizane dajti nga Gjeradin Qelmeta në faqen 6. Për pinjodot e fashizmit nga Thomadine në faqen 7. Pasarësit, gjashtë fëmijët e tajare Fatime Aslanaj nga Vera Tarifa dhe Begjot, Begjet Fezoli. Lanqin e libra këngë dhe filma luftëtari 15-veçari Liris nga Sejdo Harka. Në 95 vjetorin e Lindjes te veterania Vera Baholi nga Bajram Hoxha. Koqi Petriti, ata që shkruajtën dhe shkruajnë për lanqë, herojnë të dhe dëshmorët e adheutë. Tiran, këshili zonal, 5 fraksion një cakton dhe tyra të reja. Nga thoma 4 në faqen 2, po në faqen 2, Elbasan e curje sukses shme fushatës zjedore dhe Tepelen shtohen në radhët e organizatës. Me këtë lajmë nga Tepelena i mbyllim dhe kryesor të gazetës Kushtrim Brezash për këtë javë, shojmë tani një tjetër gazetë për javëshme, kulturore, ex libris. Suad Aria bisedon me Dionis Priftin. Në veçantine vetë, letërsia Shqipe është e barabartë me gjdo letërsi tjetër. Lamtumir, miku im, Bajram Sefaj, nga qërim vrionin faqen 4. Si e ledzoj unë romanin Parisi vret të Mira Meksit, nga Floresha Dado. Shënime mbi librat, shkrimtari dhe mësuesi im Zia Qela nga profesor doktore Verbytyqi përikjen si një rikëthim nga Raimonda Belli Gjençaj, një viktim tingulli për jetën, dashurin dhe përjetësin. Në faqen 8. Romani pari Erik Faje botoj buzuku, rituali i luftës shkrimtar tirani nga Balsor Hoxha në faqen 10. Universi femrori Alberto Moravias në librin me 30 tregime bo, ku e di nga Diana Kastrati. Roman nga Tereza Boçkova, Ombra GVG, gë, viti i gjelit, një dram familjare e letërsis qeke nga Elsa Skënderi në faqen 22. Të mbyturit dhe të shpëtuarit, libri dhe në nga profesor Fabio Levi për kthewa i Dabaro. Fito betejat me veten nga Darius Forux, botimi i ri. Vërte do tishtë më mirë të mos e shihnim kur librin e fundit të markesit nga Alvaro Santana Akuna, faqen 23. Dërko, bibliotekë në rriem rullaj, fytyra që unë sho, coming, se mbaj zemrën tënde, për këthe u Roland Gjoza. Eliesa Kraja, burbardar Reliket, liket e mia, Begzat Baliu, kemi nevoj për njëro tjetër, Arben Velo, një kafe në Ljahostand, Arben Meksi, karikatura e sështunës. Dërko, tiduj të tjerë, mbresa nga Women Composers Festival në Hartford, rruka e mundishme e grave kompozitore nga Ina Kosturi. Titud i fundit, Olga Tokarczuk, lecimi Freudit, ishte hapi hapimi par për të bërë shkrimtare për kthe u granit zelën, faqen 19. Këto ishin tituit kryesor të eks-libris për këtë javë. Do të shumë dhe një tituit kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, panorama sport. Lekcion Latin, Shqipria del zbuluar test zhgënjues në Parma, humbja më e thellë në epokën Silvino, Shqipria, Kili 0 me 3. Silvino me sashtë të qartë lojtarët që zvrapojnë nuk vinë me ne. Rikthejt broja luajtëm mdobët, por rëmsi ka vera. Reportaj Parma Flet Shqip, orët në qytetin që priti ku që zindë, nga i dërguari i Panorama Sport, Kristi Sejatlari, nga faqet 2 deri në faqen 4. 5 gjeni një material të zjeruar dhe të përmledhur në bitakimin e mbrëmjes së djeshme. Opinion e ekipin pyrë me sfushorët stonuan fizikisht nga Neptun Bajko në faqen 5. Dinamo andoni bëhet që është tje mungon në stërvitje në faqen 8. Speciale formacioni më i shtrejnët dominon partizani në faqen 7. Tirana Najdovski gati i fagu në siklet për titularet në faqen 8. Vlaznia jo vetëm golla, bala i dhe grudat të paprekshëm, por në faqen 8. Fitoria Kosova bind në Armeni i vendosë Rashica, në faqen 2. Ndeshjit e tjera të zhvillur e ditë në djeshmet komptareve, Spanja thujet nga Kolumbia, Holanda, feston me poker. Misoria luksit, Anglia humbë pjesët, Wembley, ters për Brazilin, në faqet 16 dhe 17. Test Teste Europiani, Fransë, Gjermani, Müller, Kasapi, Gjelave faqen 18. Titulli i fundit nga panorama sport, talenti turk, Alegri Haroj, Yildiz, kërsenon me lërgim juve në faqen 22. To ishën tirit të gazetës panorama sport, gazeta më e madhe sportive në vend. Ne do të rikëthejmë të një dhe njëherë titujve kryesor të gazetës Panorama. Ishtë përndjekurit lista mbi 25.000 përfitues në radhë për dëmshpërblimin. Kësti i katërt, mbi të rëshgjimtar të, të përndjekurve politik në periudën e regjimit komunist, janë vënë në radhë për të përfituar këstin e 4. të dëmë shpërblimit. Ministria Finansave publikoj emrat e tyre në faqen sërtare, bashkë me thirjen për dorëzuar dokumentacionin e kërkuar brënda një afati të remujor. Duke që nëse njoftimi dator më 16 shkur të rjedimisht dosjet pranohen deri në të një të të muajt maj. Në faqen 10 gjeni listën me mbi 25.000 emra Partia Demokratike ndryshimet në ligjin për Gardën e Republikës për të mëruar Ermal Onuzin, qeveria drejtues personal që ta ruaj nga aferat çfarë fshihet pas ligjit për Gardën, opozita zbulon sekretin në faqen 3. Centrali Foto Voltaik si e nda u balu ku tortën e kontratave, shkeljet e saj me licensat. Në faqen 5. Peticioni për ADF në butrinti një grup shqiptaro-amerikan e qojmë në kongresin e shëba në faqen 10 Gjarja në korç 4 persona dhunojnë me shkopin bejsbolit 30 veçarin në faqen 7 Opinion 24 marsi data e mirë njohjes Komtare ndaj shteteve të bashkuar dhe Natos shkruen General Piro Ameta në faqen 23 Në faqen 22 do gjeni 2 opinione I pari nga Edison Ypi Hasije dhe Spach Tjetri nga Behar Gjoka Dashuria dhe Urejtja Lufta në mesë Ndërkohë sot bashkë në gjithur me gazetën Panorama, do gjeni dhe suplementin Panorama Plus nga faqe 13 dhe në faqe 20 me 7 faqe të mbushura me lajme roz nga Shqipria dhe jo vetëm. Akuzat për lidhje jashtë martese për plasje mes familjarve t'il një sëse eglës, bardhi, shërë me menagjerin. Panorama Plus, jeta e rejë Arbana Osmanit, larg e kranit, por pram familje se miqve diplomatë. me fund lidhja një vjeqare e rejë strefit e Amir Rahmanit titullu i fundit nga Panorama Plus, nga gjukata në kratë e blertës, Prince Leka nuk fshiet më. Kjo është edhe t'i i fundit nga Gazeta, gazeta Panorama për ditë në sot, me gjeni në shdo pikëshivit Gazetave në vend.